të shëndruar në një ministri e cila e ka kap flamurin e mbrojtjes së skandalit të Martin Berishaj. Mo kjo ministri nuk e përfaqëson Kosovën, qysh e dini, sepse nuk ka asnjë aktivitet përfaqësimi të Kosovës nga jashtë, është krejt mekanizmi i kësaj ministrie dhe praktikisht krejt mekanizmat shtetëror janë vënë në kërë në mbrojtje të skandalit Martin Berishaj. Duhet të themi që kur më parë një skandal i përmasave të tila nuk ka ndodhur në diplomacinë e Kosovës. Po flasim për një ambasador i cili e ka të kryer me filozofin, por nga dokumentet që po dalin për çdo ditë, po del që ai nuk mirret praktikisht me filozofi. Ai thjesht është një tregtar energjie me qarkullime milionshe. Një skandal kaq të madh, ajo e redukton në një konfidencë personale me të, duke thënë që i beson thjesht ministrit dhe nuk i beson fakteve që tashmë edhe po dihen. Duhet bërë të ditur, prokuroria në Kosovë me shumë gjasë tashmë ka ngritur kallëzim penal. Ende nuk është zyrtare, por burimet e ndryshme konfirmojnë këtë. Zoti Berishaj hetohet për pastrim parash, hetohet për shmangje tatimit, hetohet edhe për fshehje të biznesit. Për një gjë është e sigurt, ta zëm tjerat s'qen kanë vërteta, fshehja e biznesit është tashmë e sigurt e pranuar edhe nga Zoti Berishaj. Firmat ekzistojnë, ato mund t'i zbulojmë ne vet, s'ka nevojë me pyet askënd, a Zoti Berishaj, dhe fshehja e biznesit ka ndodhur. Mos shkarkimi i tij që në krye të herës kur plasi skandali. Edhe tash mbrojtja e tij e vazhdueshme neve na bën të kemi bazë të fuqishme të besojmë që këtu shiriti i shkeljeve më rinë deri në krye të shtetit, deri te presidenca, deri te kryeministri Kurti e deri te zonja Gërvalla që është edhe shefe e zotit Berishaj. Ne nuk do t'i lëmë rahat zyrtarët qeveritar, derisa ky shkarkim të ndodhë. Ky është vetëm fillimi një serie të aktiviteteve për shkarkimin e këtij ambasadori, i cili është atje me përfaqësu Kosovën e jo biznesin e tij të energjisë elektrike me qarkullime milionshë të dyshimta.